flisin fillimisht me ju zotë Alia dhe të flasin pak për festivalin. Sigurisht që ju nuk i kurseni kritikat. Qofse ka. Qofse ka, nuk e kurseni fare, por sigurisht dhe fjalët e mira. Po, patjetër. Si u duk festivali? Tani, të jemi sinqert, unë nuk e pash festivalin. Sepse isha në bas kuintave. Edhe kisha të më thë një marrëdhënie tjetër për festivalin. Këngët i keni dëgjuar? Fare. Fare, po këngë fituese? Unë kujtova që ka fituar Elsa Lila. Po, me votat e jurisë dhe... Aty e di festivalin unë, dhe unë u knasha. E dëgjuat si këngë, i përqeu? E dëgjuva në kondicione në kushte shumë të këqija. Dhe më thonë, rëmuj njerës, s'ke parasyshin brapa skenës. Edhe asa e dëgjova, kuptova që konceptualisht ishte një këngë që vlente bara qera. Ishte një këngë mirë. Shumë interpretim shumë i fort. Po, edhe... Asa une... E ndjej, e kuptoj. Unë më ndjeva mirë që dëgjova që fitoj. Kënga fituese? Sot mora vesh që nuk përfajson... Po, sepse ka patur, dhe të dojtë të diskutonim dhe pak se bashko, ka patur një mënyrë tjetër këtë herë për të përzgjedhur këngën fituese, le temi.